ne si qeveri e re t'ju tregoj drejtën edhe informacionet në lidhje me programet rajonale. Nuk kanë ardhur në kohë, sepse institucionet barëse që kanë qenë në nivelin politik, nuk janë lënë në kabinetin tonë kur kemi ardhur. Fajin për vonesat në këto marveshje, ua kishte e lënë para ardhësve të saj. Ministre Hajdare pyetur 9 muaj më parë rreth projektit Single Market Program, pos ankesave kishte thënë se po merret personalisht me të. Kjo Single Market po tinglon më shumë, për është programi që pret shumë miliona euro për të mirën e ndërmarjeve tona. Unë jam të i punu personalisht në drejtim. Nuk dihet se sa kohë duhet ministres Hajdare dhe stafit të saj që të punoj në këtë drejtim, por as pas 9 muajsh ende nuk ka ndonjë lëvizje në nënshkrimin e këtij dakordimi. Ani pse ky angazhim është i paralajmëruar të fillojë qysh në muajt e parë të këtij viti. Pengi mos nënshkrimin nga kjo ministri kanë mbetur rreth 500 biznese kosovare që mund të jenë përfitues potencial të fondit 12 miliard euro që është paraprakt të ndohen nga ky projekt. Nuk kemi ende të sigurt në cilat thirrje aplikantët nga Kosova që mund të jenë bizneset, shoqatat, asociacionet, odat, universitetet, ministrit, komunat, që sipas thirrjeve që mund të aplikojnë, do të përfitonin nga kjo mundësi e Single Market Program. Nuk është vetëm mundësia financiare. Për shkak që ky konsiderohet një nga projektet më të mëdha të Bashkimit Evropian për përkrajnë e sektorit privat, neglizhenca zyrtarëve të ministrisë po vlerësohet si e papranueshme. Në thirrjen e parë për 18 muaj, bizneset kosovare kishin përfituar qindra mira euro. I kemi njoftuar kryeministrinë, Ministrinë e Tregtisë, Ministrinë e Ekonomisë, Ministrinë e Financave dhe zyrën e BES në Prishtinë, që ta kemë parasysh edhe në mundësi të kapacitetet e tyre të përshpejtojnë finalizimin e marrëveshjes së partneritetit, në mënyrë që neve t'ja na jepet mundësia të procedojmë tutje me nënshkrimin e marrëveshjes. Nuk kemi ndonjë përgjigje. Televizioni ka dërguar pyetje prej disa ditësh në adresë të Ministrisë së Tregtisë për të informuar në lidhje me çërinë e kësaj marrëveshje, mirë po nuk kanë kthyer ndonjë përgjigje.